falënderimet dhe lavdërimet I takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Salavatet dhe salamat I dërgojmë Muhammedit alayhi salatu wassalam, paqja dhe mëshira Allahut Azza wa Jall qoftë mbi të, familjen e tij, shokët e tij sinqert besnik, edhe mbi të gjithë ata të cilët e pasojnë deri ditën e gjykimit. Jemi në ligjëratën e radhës tek cikli I ligjëratave Fiqhu Hanefi, jemi tek kapitulli I namazit. Dhe në ligjëratën e kaluar kemi filluar dhe startuar të flasim për shtyllat, farzet e namazit. Dhe kemi thonë që janë 12 prej tyre. 6 janë para se me fillu namazin. Thot kemi folë për to. Ndërsa sot të flasmi 6 të tjera, dhe thot pasi të hymë në namaz. Ato që I kemi cek kanë qenë para përgatitje për ta falë, dhe thot namazin. Dërsa këto që do të flasmi për to janë veprime që duhet me I kry namaz falësi apo kryesi namazit gjatë falës së namazit. Dhe normalisht këto janë do thot pjesë përbërëse të namazit, pa të cilat namazi nuk pranohet, saqë nëse lihet ndonjëra prej tyre, do thot namazi prishet dhe nuk pranohet. Ato janë tekbiri fillestar, qëndrimi në këmbë, leximi I Kur'anit, rukuja, sejdja dhe ulja e fundit apo teşehudi. E para për tyre është tekbiri fillestar. Thot namazi fillon me shprehjen e lartësimit të Allahut Azza wa Jall, tekbirin duke thënë Allahu Akbar, që do thotë gjuhën shqipe Zoti është më I madhi. Tekbiri normalisht është farz dhe kuptohet, thot merret para se me hyrë në namaz dhe është çelësi I namazit. Nëse thuhet vetëm fjala Allah, nuk pranohet ky tekbir, por duhet me u thonë Allahu Akbar. Kuptohet, xhamati nuk nguten, do thot para imamit, në imamit do thot Allahu Akbar, pastaj xhamati fillojnë thonë Allahu Akbar dhe do thot e marrin tekbirin. Normalisht ngritja e duarve në do thot tekbir është do sunet I fortë. Nuk është patjetër më ngrit dur, po është sunet I fortë që të ngriten durt. Fillimisht normal I ngrehim durt, pastaj shqiptohet tekbiri. Dhe përmes kësaj, përmes ngritjes së duarve, bëhet mohimi I madhërimit të dikujt tjetër jashtë Allahut Azza wa Jall. Kurse thënia e tekbirit Allahu Akbar bëhet vërtetim I madhërimit të Zotit Gjelle Wala. Dhe normalisht ngritjet e durve I kemi të ndryshme. Të na zakonisht ngritjen e dur deri tek do thot laprat e veshëve. Dhe kjo bëhet kuptohet vetëm në tekbirin do thot e parë apo tekbirin hapës të namazit, pastaj bëhet edhe në tekbirin e kunutit në duan apo në namazin e vitrit, pastaj tekbirin fillestar dhe në tekbirin fillestar do tekbirin e bajrameve dhe tekbirin fillestar të namazit të xhenazës. Do thot kjo është do thot tek medhebi do thot Ibn Hanefi, ku transmeton do thot Wail ibn Hujr se pejgamberi kur ka marrë tekbirin I ka ngretë dur deri tek laprat do thot e veshëve. Do thot laprat e veshëve, do thot pjesa e poshtme, do thot e veshëve. Kurse tana që do thot prekën vesh nuk ka qenë praktike të parëve tonë, por vetëm ngritja e durrave deri tek do thot laprat e veshëve. Ndërsa mënyra tjetër është që do thot merret tekbir çdo herë që thuhet Allahu Akbar, apo vendet që I kanë caktuar dietarët do thot me dhëbeve tjera, do thot ngritjen dur deri tek shpatullat apo deri tek gjoksi në fillim të namazit, pastaj kush ruku merret tekbir prap, njëjti veprim kur ngritet nga rukua, pastaj kur ngritesh nga rekati I dytë, do thot për rekatin e tretë merret tekbir prap, edhe kështu me radhë. Pra, te medhebi Ibn Hanefi, do thot sunet është ngritja e duarve, do thot vetëm në tekbirin fillestar, pra fillim të namazit, do thot e jo gjatë, do thot ngritjeve, do thot të tjera. Ktu pra, te medhebi është vetëm tekbiri fillestar. Kjo është keq ka të bëjë me do thot me tekbirin. Normalisht
Nëse xhamati marrin tekbir para imamit, Allahu Akbar, namazi nuk është i vlefshëm, pra prishet, duke pas kujdes, as mos me shku paralel me imamin, as para imamit. Njëherë imamit thot Allahu Akbar, pastaj xhamati pas imamit. Farzi i dytë është qëndrimi në këmbë, që në gjuhën e shariatit quhet el-qiyam. Do të qëndrohet këmbë, thot për një kohë apo pjesë të kohës që të falit se namazit është farz, në namazit farz edhe vajibe. Dhe normalisht argumenti që ndryshmërisë apo i obligimit të qëndrimit në këmbë është ajeti kuranor, ku Allah tha qumu lillahi qanitin. Dhe ndaj Allahut ngrihuni, duke qenë respektues. Pejgamberi alayhis salam i ka këshilluar shokut e tij, saqë njëri prej tyre që ka transmetuar Buhariu i ka thonë, do thotë salli qa'iman, falu në komë. Ndërsa nëse nuk ke mundësi falu urër, nëse nuk ke mundësi atëherë shtrihu në krah falu. Që do thotë namazi nuk lidhet në asnjë rrethan, s'ke mundësi në komë falesh urër, nuk ke mundësi urër falesh i shtrirë në krah. Dhe persona që kanë mundësi fizike për me falë namazin komë, do thotë dhe nuk e falin, atë namazi do thotë i tyre nuk pranohet, qoftë duke u mbajtur në mur apo duke ulur diku. Nëse na fal namaz nafile bojnë përjashtim. Do thotë nëse lodhesh pak, falesh edhe ulur. Do thotë normalisht sevapi është i përgjithshëm. Ka pas raste nga praktika e pejgamberit që i dërgoi Allahu gjatë udhëtimeve namaz nafile ka fal ulur mbi deve. Ndërsa persona që nuk kanë mundësi me u fal, në këmbë falen do thotë ulur. Nëse nuk ka mundësi as me ul, atëherë më falet do thotë që s'ka mundësi. Të na zakonisht, për shembull ka filluar me u praktikuar një praktikë keqe, ata që falen në karrik, që kjo është mesele e re më falën në karrik, çka bojnë falen në fund në xhamis. 7-8 safa mbrapa xhamatit. Namazi është i tillë i rrezikum. Falen atje për shkak se mos më dëmtu të pija për shkak karrikeve të tepërta. Thotë kjo nuk është praktike e Islamit. Edhe unë këtë e kam kundërshtuar në xhami e dini, do thotë këtë çështje. E dyta, edhe ata që falen karrik, veç e marrin tekbirin fillesor edhe rrinë mos stop ulur. Kjo nuk është rregull. Rre në karrik atëherë kur lodhesh. Mirë po aki karrikën prapa rrinë kom, qiyam nëse ke mundësi. Se namazi është obligim madhor, nuk është bërë më falë edhe s'bërë më falë. Gjithashtu, gjatë qëndrimit këmbë, sunet është që dorën e djathtë me vendos mbi dorën e majtë. Do thotë te medhebi unë Hanefi, lidhja e durrëve, do thotë është sunet për meshkujt të lidhen në kërthisë. Ndërsa një transmetim tjetër të lidhen mbi kërthisë apo do thotë pak ndër gjoks. Lidhur me këtë çështje, te medhebi unë Hanefi kemi dy transmetime. Transmetimi që është në Abu Davudi nga Aliu radhiyallahu anhu dhe Buhariu nga Wa'il ibn Hujr. Transmeton Aliu radhiyallahu anhu se pejgamberi ka thonë, do thotë se nga suneti namaz është vendosja e shuplakës mbi shuplak nën kërthisë. Ndërsa Wa'il ibn Hujri transmeton se e ka pa pejgamberin e ka vendosur dorën e djathtë mbi të majtën nën, do thotë kërthisë. Përpara është bë polemikë e madhe, jo pindon dur gjoks, jo ndër gjoks, jo ndër kërthisë, mbi kërthisë. Që Zotit do thotë çështje, do thotë janë zbut dhe më nuk diskutohet shumë për këtë çështje. Do thotë aty që i flen argumente që nën kërthisë, mba nën kërthisë. Aty mbi kërthisë nuk ka problem. Ama jo me kriju inate dhe polemika dhe përçarje për këtë çështje. E treta është leximi i Kuranit. Që qëndrimi në kom, të me thebion Hanefit pak të ndonë me lezu 3 ajete nga Kurani. Kjo është kriteri i përgjithshëm që do thotë me u lexu, do thotë diçka nga libri i Allahut Azza wa Jalla, dhe nëse lexohet diçka nga libri i Allahut Azza wa Jalla, do thotë është plotësuar, do thotë kriteri i farzit. Leximi i Kuranit është farz në 2 rekatet e para të namazeve farze. Do thotë me lezu, do thotë Kur'an, edhe normalisht persona që apo falen me xhamat mas imamit nuk e kanë obligim me lezu Kur'an, nga se leximi i imamit është i mjaftueshëm edhe për leximin e xhamatit. Do thotë namazet me zot që falen farzë sabahut, akşamit yasia,
xhamati të mëdhëve Hanefia ka vajib me ngu imamin, thotë edhe mos me lezu prapa imamit. Ka thënë Allahu: "Wa idha quriya al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." E kur të lexohet Kur'ani dëgjoni me vëmendje dhe heshni duke arritur përqendrimin në mënyrë që të mëshironi nga Allahu Azza wa Jall. Pra, namazet do thot pazo, edhe namazet pazo, do thot xhamati te mëdhëbe Hanefi thjesht hesht nga se plotësimin e leximit për ta e bën imami. Nëse lexon namazet pazo nuk prish punë. Normalisht pas takbirit fillestar dhe pa leximit të surës Al-Fatiha lezo duaja e hapjes së namazit. Ka dua nga të ndryshme, dua që e ka bëu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Njëra prej tyre që praktikohet tek nes xhamati jon dhe tek mëdhëbe Hanefi është ajo që ka transmetuar Nesi, ku thotë se pejgamberi kur ka hyrë namaz, mazia ka marrë takbirin, ka thonë këtë lutje: Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Pastaj e ka lexuar A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dhe kjo ka bazë në fjalën e Zotit në surën Nahl: "Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim." Kur ta kish niyet me lezu Kur'an, kërkon mbrojtjen e Allahut azza wa jalla nga djalli i madhëruar. Dhe kjo ka qenë praktike e pejgamberit alayhis salam dhe normalisht kjo është lexu, do thotë pazo dhe është e preferuar të lexohet në rakatin e parë. Pastaj leximi i besmelës në namaz, do thotë është sunet u lexohet, do thotë veçmas në çdo rekat bashkërisht me surën Al-Fatiha, por pazo. Këtë argument mëdhëbi Hanefi mbështet tek transmetimi i Abdullah ibn Mas'udit, i cili thotë katër gjëra do thotë i fsheh imami, ta'awudhin, u fjalë a'udhu billahi minash shaitanir rajim, edhe thënien e fjalës amin dhe tahmidin. Pastaj leximi i surës Al-Fatiha në namaz. Dhe sura Al-Fatiha është sura e hapse e Kur'anit dhe normalisht pa leximin e surës Al-Fatiha edhe namazi jetë mungu. Ma pakta të mëdhëbi Hanefi thotë e kanë mendimin shkolla jonë se namazi, ai leximi i surës Al-Fatiha namaz është vajib. Dhe normalisht ky mendim ka mbështetjen e fjalës së Zotit: "Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an", dhe lexoni do thotë diçka nga Kur'ani që vjen më e lehtë. Ndërsa argument nga suneti se sura Al-Fatiha lezohet namaz është vajib, është fjala e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, s'ka namaz ai cili do thotë nuk lexon surën Al-Fatiha, dhe këtu s'ka namaz është për qëllim do thotë namaz të flohet sevap të flohet të namazit. Kapi dietarëve ka thonë që do thotë namazi do thotë nuk pranohet nëse nuk lexohet sura Al-Fatiha, se është farz leximi i surës Al-Fatiha. Ndërsa te namazi në vi, do thotë namazi është i vlefshëm, por është i mangt dhe njëri që se lexohet surën Al-Fatiha ka bërë diçka që është mekruh. Leximi i Fatihas pas imamit. Kur namazi falet me xhamat, normalisht thamë që leximi i imamit i mjafton edhe xhamatit. Dhe xhamati nuk lexon pas imamit, pavarësisht a bëhet leximi i Kuranit me zo, namazet me zo, a bëhet leximi i Kuranit pa zo, namazet pa zo. Xhamati thjesht vetëm dëgjon dhe hesht. Dhe këtë mendim dietarët e mëdhëve të Hanefia kanë mbështet te fjala e Zotit: "Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Kur lezohet Kur'ani dëgjoni me vëmendje dhe heshni në mënyrë që të mëshiroheni. Ndërsa transmeton Imam Muhamedi hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ai i cili para vetes ka imam, leximi i imamit është lexim edhe për të. Gjithashtu te mëdhëbi Hanefi është leximi i xhamatit pas imamit është mekruh, jo tahrimen, po tenzien i lehtë, nga se kjo vërtetohet nga transmetimi i Sa'dit, i cili thotë: "Kisha dashur që ai që lexon pas imamit në gojën e tij të ketë zjarr, kurse në gojën e tij të ketë gur." Në transmetim tjetër, gjithashtu edhe Omeri ka thonë sikur në gojën e atij që lexon pas imamit do thotë të ketë zjarr. Mirë po, do thotë shumë prej dietarëve, për ty edhe Sheikhul Taymija, që ndoshta kjo është mendimi më afërt vërtetës, kanë thonë që në namazet farze xhamati nuk lexon pas imamit. Në namazet farze me zo fjalë, ndërsa pa zo është mirë me lezu Kur'an, surën Al-Fatiha në namaz, për shkak se koncentrimi është më i plotë. Pastaj kemi edhe dispozita, thotë e thënies amin. Thotë pas përfundimit të surës Al-Fatiha është sunet. Thotë edhe imami me thonë amin, po edhe xhamati me thonë amin. Kjo transmetohet apo bazohet në hadithin që ka thënë Buhariu dhe Muslimi nga Abu Huraira, se pejgamberi sa ka thonë: "Idha qala al-imamu amin, qulu amin." Kur imami thotë idha amana al-imamu,
فأمنوا كل إمام تثت آمين ثم ذي آمين فإنه من وافق تأمينه وتأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. Nga sa dhe meleke thonë amin, andaj kush e përputh aminin e tij me aminin e melekeve, i falen gjunat që i ka bërë. Normalisht thënia amin bëhet do thot me zo të vogël, e një mendim tjetër të mëdhëbi jonë është pa zo. Dhe këto kanë mbështetur tek Ibn Masudi, i cili transmeton dhe thot, katër gjëra i fshej imami, po istiadhja, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillah, subhanakallahumma dhe fjala amin. Mirë, po kjo është për imamin. E disa dietar kanë thonë që thuhet do thot me zo, do thot thënia amin. Dhe forma kemi të ndryshme, për shembull amin. Nëse forma dytë do të amin. Forma e tretë është amin. Do thot një formë që praktikohet zakonisht do thot tani. Dhe normalisht nuk ka nevojë me kriju urrëtie, thot mesin e njerëzve se do thot a ka thonë kimë zo, ose ka thonë kimë zo. Pastaj rukuja, pas këndimit të leximit, do thotë leximit Kuranit në këmbë, normalisht mazë përfundoi leximi, vjen koha kur muslimani e përkul trupin e tij, dhe sa duhet të prekin gjunjët, do thotë për të përkulur për hir të Allahut azza wa jall, duke thonë fjalën Allahu Akbar. Do thotë dhe normalisht gjatë rukus sunet me thonë subhana rabbiyal azim, do thotë 3 herë, dhe kjo transmetohet do thot tek hadithi do thot i Hudhaifas radhiyallahu an. Pastaj quhemi në këmbë dhe thomi sami Allahu liman hamida, dhe është e pëlqyeshme që me thonën do thot rabbana wa lakal hamd. Nuk bim sejdë pa u drejtu i tër trupi. Pastaj bim në sejdë. Do thot pasi përfundon rukuja, quhemi në këmbë, shkojmë në sejdë, dhe 2 herë në sejdë do thot lëshojmë tokë gjunjët, pastaj duar dhe fytyrën. Kuptohet ballet e hunda me prek tokën. Dhe thot nëse nuk prekim këto gjymtyrë në tokë, atëherë sejdja nuk është kryer do thot siç duhet, dhe normalisht në sejdë e madhrojmë Allahun azza wa jall duke thënë subhana rabbiyal a'la. Do thot 3 herë thomi do thot vazhdimisht. Normalisht na dim që robi më së afërmi, do thot kur është afër Zotit është në sejdë. Pastaj është ulja e fundit, te shahudi i fundit, do thotë ku lezohet, do thotë tahiyati. Normalisht këmba e majt shtrihet për tokë dhe ulet mbi të, ndërsa djatha mbetet e drejtuar, do thotë me shputën mbrapa, me gishtrin drejt kiblës dhe me duart të vendosura, do thotë mbi gjunjë. Pastaj e lexojnë, do thotë tahiyatin, e pastaj do të ngritet gishti te fjala ashhadu an la ilaha illa Allah, mbështillen të gjitha gishtet dhe ngritet do thotë gishti tregues, do thotë që mbahet në atë pozicion derisa të arrijë fjala do thotë illa Allah. Normalisht atayati lexohet, pastaj duat dhe lutjet dhe salavatet lexohen në gjatë të shahudit. Mendim tjetër është që mbahet gishti i çut, si të fillosh atayatin deri në fund namazit dhe lëvizet vetëm kur përmendet fjala Allah. Ndërsa mendimet tjetër kanë thënë që si të ulet njëri në atayat deri në fund, do thotë lutjeve dhe dhënies së selamit e lëviz nga pat vazhdimisht gishtin. Ulja mes dy shteshdeve të mëdhëve anë është vajib, dhe normalisht pas sejdës së parë, ai si është të fal namaz drejtohet ulur dhe çeson trupin e tij. Nuk shkon më herë në sejdë. Kjo vërtetohet në hadithin e pejgamberit ku ka thënë, pastaj ngrije kokën nga sejdja derisa të drejtohesh dhe çesohesh plotësisht ulur. Dhe normalisht është sunet që gjatë uljes të shtihet këmba e majt plotësisht mbrapa dhe të ulesh mbi të. Kurse këmba djathtë të mbahet me gishtin të drejtuar ka kibla. Dhe duke qenë muslimani në këtë pozicion me dy sejdëve, është e pëlqyeshme mustahab që të thuhet fjala Rabbi ighfirli, do thotë o Allah më fal mua, e pastaj bëhet sejdja e dytë. Leximi të shahudit apo të yatit gjatë qëndrimit në uljen e fundit të namazit është vajib. Dhe normalisht teksti që zakonisht praktikohet me dhëbë Hanefive të ne, është teksti që ka transmetuar Abdullah ibn Mas'udi, dhe këtë tekst e ka transmetuar Buhariu dhe Muslimi, e ka shënuar. At-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu was-salamu alayka ayyuhan nabiyyu rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nderimet, lutjet dhe të gjitha mirësitë i takojnë vetëm Allahut. Paqja dhe selamet le të jenë mbi ty o pejgamberi i Allahut, mëshira e Allahut edhe beqatit e tij.
Shpëtimi dhe paqja le të jenë mbi ne dhe mbi gjithë robët e mirë të Allahut. Dëshmoj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut, dhe dëshmoj gjithashtu se Muhamedi është robi i dërguar i Tij. Pasi ta lexojmë tashahhudin që është vajib, i lexojmë selavatet, sepse leximi i selavatit të mëdhëvi unë anëfio sunet muakket, sunet i fortë, ndërsa të disa të është vajib. Ato janë Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. تذكرنا جون شيبة والله مشروع محمد إذا فاميلتي أشوف مشروع إبراهيم إذا فاميلتي vërteti i lavdruar dhe i madhruar, o Zotin bekoja Muhamedit dhe familjen e tij siç e ke bekuar Ibrahimin dhe familjen e tij, vërteti i lavdruar dhe i madhruar. Në fund të namazit do thot bëhen, do thot lutje që zakonisht i ka praktikuar dhe pejgamberi dhe praktikon tek ne. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. O Allah na dhuron në këtë botë mirë dhe botën tjetër ruan nga zorri i xhenemit. O Allah, më fal mua për të mirë dhe besimtarët e gjykimit. Pastaj duaja që e ka praktikuar pejgamberi, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa a'udhu bika min adhabin nar wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnatil masih dajjal. O Allah, më ruaj nga dënimi i varrit. Më ruaj nga zjarri i xhenemit, më ruaj nga sprova e jetës së vdekjes dhe nga sprova e dëgjallit. E pastaj pasi ti përfundojmë të lutjet, do thotë japim selam në dy krahët, fillimisht krahun e djathtë, e pastaj në krahun, do thotë e maj duke thonë selamu aleikum wa rahmatullah. Dhe selamu aleikum është vajib, ndërsa pjesa tjetër selamu aleikum wa rahmatullah është, do thotë sunet. Normalisht sunet është, do thotë edhe selami i dytë dhe thuhet me zot ulët normalisht ku të jep muslimanit, do thotë selam, dhe kjo nuk kupton që ai ka dalë nga namaz. Do thotë namazi fillon me tekbirin e fillestar dhe mbaron me selam. Këtu ishin, do thotë 6 farza apo rukne pasi që të hyjmë në namaz. Lutem Allahun të na mësojë të kuptojmë drejt këto gjëra, ta falim këtë obligim siç duhet, ta shohim këtë obligim siç ka hije dhe na pranoj Zoti xhelalu ala. Në takimin e hershëm, alhamdulillahi rabbil alamin.